Ashtu si që ishte njoftuar, u zhvillua para ditën e sotme një takim midis përfaqësuesve nga Këshilli I Lartë Gjyqësor dhe grupeve të interesit që preken nga arta regjyqësore në Durrës dhe më gjerë. I pranishëm ishte edhe kryetari I grupit të punës që ka hartuar këtë draft, njerësh edhe përfaqësuesi KLG-s Maksim Qoku, I cili argumentoi pse ky projekt parashikon shkrirjen e gjykatave të apelit dhe atyre administrative. Numri I ullët I çështjeve në shqyrtim I bën ato jo eficiente sipas tij, ndërsa shpjegoi që ky proces do të kalojë në disa faza. Megjithatë, pas shkrirjes së gjykatave do të vazhdojnë të funksionojnë në qytetet përkatëse sekretaritë dhe arkiva gjyqësore. Në këndvështrimin tonë harta do të jetë efektive, sepse synimi I grupit punës, po dhe metodologjia e ndjekur për bërjen e hartës, synon rritjen e eficiencës dhe cilësisë vendimtarës gjykatave dhe mbigjithë rritjen e besimit publikut në sistem. E përse përket takimit sot, në vazhdimin e takimeve pak a shumë janë të njëjta problematika. Problematika lokale, siç e theksova që gjykata e një vendi apo tjetër qëndroi, por në fakt shpeshherë debatet minimizohen ose ngushtohen aspektet e grupalve të caktuara, siç është rasti I avokatëve. Në fakt, kur kemi në fokus qytetarin, në Shqipërisi e jona, por dhe Ministrisë së Drejtësisë që të garantojë mekanizma ligjor për efektivisht ushtrimin e aksesit. Por nga ana tjetër, qytetari është ai që duhet të orientohet nga avokatët në mënyrën se si e merr këtë akses dhe si I garantohet. E vetëm avokatisë pasaj do duhet të bëjë një organizim në radhat e saj. Dhe mbase këtu dolje nevojshme që ajo do duhet të bisedojë me Ministrin e Drejtësisë përsa I përket pak në tarifave, sidomos të tarifave ndihmës dytësore. Megjithatë, duke qenë që janë profesional, duke qenë që merren përditë me problematikën, ato kanë një rol pozitiv në aspektin e asaj çka ne debatojmë, sepse mbi të gjitha sillin problematikën e përditshme në gjykata dhe kjo mund na shërbejë që në produktin final ne të marrim parasysh pak në konsiderat disa procedura apo dhe disa regulime të aspektit në lidhje me atë që kemi propozuar gjithsesi. Ndërkaq, kreu I dhomës së avokatisë Durrës, Lorval Petani, në fjalën e tij, shpjegoi pse zbatimi I kësaj harte të regjistore do të dëmtonte qytetarët dhe bizneset që do të përballen me shtim të shpenzimeve dhe kohës së humbur. E gjithë takimi u shoqëruar me diskutime të shumta.